Në New York ka një organizatë e cila i akushton veten ndihmës, mbështetjes dhe reklamimit të arritjeve të komunitetit shqiptar si dhe zhvillimit profesional të këtij komuniteti. Ata thonë se në komunitetin shqiptaro-amerikan ka shumë njerëz që mund ta ndihmojnë Shqipërinë dhe Kosovën me dije dhe me kulturën e tyre profesionale. Të ndjekim kronikën. Organizata quhet Rrjeti i Profesionistëve dhe Sipërmarrësve Shqiptar-Amerikan ose shkurt APEN. Dje pjesëtarë të saj u mlodhën në Manhattan të New Yorkut për të shkëmbyer me kryeministin Berisha ide se si mund të ndihmojnë më mirë shqiptarët në Ballkan në fusha të tilla si financat, arsimi, shëndetësia, arkitektura, filmi, marketingu, inxhinieria dhe industria imobiliare. Këto janë fusha ku shqiptar-amerikanët kanë profesionistë të suksesshëm dhe janë të gatshëm për të ndihmuar. Kryeministi Berisha shpjegoi përpara disa qindra pjesëmarrësve se çfarë ofron Shqipëria në stadin e tanishëm të zhvillimit të saj. Ëndër ishte antarësimin NATO. Ne kjo ëndër u bë realitet. Tani jemi para një ëndër tjetër të madhe. Një projekti tjetër të madh, jo të thjeshtë, të vështirë, por plotësisht të arritshëm. Integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Nga ana e tyre, pjesëmarrësit shqiptar-amerikan thanë se ekzistojnë shumë ide bashkëpunimi. Nik Markola drejton një kompani financiare. Një numër i madh i anëtarëve punojnë për bankat, për institucione shumë të rëndësishme në shtetet e bashkuara të Amerikës dhe ekziston mundësia që në të ardhmen kur këta kompani shikojnë me investu dikun në botë, pse jo mas me investu në Shqipëri apo në vendet tjera shqiptare të Ballkanit. Ne jemi një organizatë. Ndërsa Etrita Ibroci, zëvendës presidente e shitjeve në kompaninë financiare Chevro, thotë se organizata mund të sjellë të rinj nga Shqipëria dhe Kosova në Shtetet e Bashkuara, ku ata mund të mësojnë direkt nga përvoja e firmave amerikane. Tani e kemi një bazë shumë të fortë, kemi shumë njerëz me talente prej sferave të ndryshme, jo vetëm financave dhe bankimit. Tani do ta ngrisim nivelin e organizatës sonë, do të merremi me projekte për të sjellur studente nga Shqipëria apo Kosova për të krijuar konferenca ku ta përbëhet kryesisht në profesionistë të rinj, të cilët janë plot energji dhe ide për bashkëpunim.